realisht ta kishë mësu Zoti me shku në xhenet, me kokë shepos dëshirë me u taku me babën, nonën, apo vajzën tonë të vogël, apo pejgamberin sallallahu alaihi ve Me sellem. pejgamberin sallallahu alaihi ve sellem kisha pas shef se pejgamberi Muhamedi sallallahu alaihi ve sellem e du ma shumë se babën tem, ma shumë se nanën tem, ma shumë se qikën tem, ma shumë se ketë njerëzimin edhe ma shumë se vetën. Pa tjetër që me Muhamedi sallallahu alaihi ve A është lejuar si pas fesit ka me huqë me dash dikon ma shumë se pejgamberi Allah sallallahu alaihi ve sellem? A është lejuar si pas fesit ka me Kur i ka pyet pejgamberi alaihi sallam Hazreti Omerin, a mdon ka thon ma shumë se kret jashtë vetes të me, ka thon nuk ka kjo dashuri o Omer. Dashuria është me qenë Allah dhe i dërgumi i ti më dashur se edhe vetja e jo. Dhe një prej kuptimeve të islamit është el istislam, dorzim, një dorzu. Ani, nëse ky kalon një jetë, kalon një pasuri, e cila e ka fitu dhe ka jetu për saj. A di çan do të njerëzit kur kthehen? Edhe ndoshta do sprovot edhe ky vllau sikur që kanë patë vllaznë të tjerë kur të kthehen dhe e lajnë haramin. Unë do të kenë xhami, për shembull, vike nirin xhami, edhe thëshin, o, i kanë upë një triut, patikat i kanë upë, këpucat i kanë upë. Edhe pyetjen e parë, që, cili të, dirsha e këshërsha, edhe zakoni pyetjen e parë, kom pas, ata në me pyetë, që sa javja ke njës me anë gjamin, që ata që hishin, si taze që aty një ndodhëshin belat matë mdhaja, sa sprov, pra Allahot, tala. Edhe kjo mesele e riskut, është sprov, pra Allahot, tala, se do të balafaqohet me problemet të mdhaja. Kalon një jetë në cilën ka pas një komoditet të riskut me qytë risk, edhe psa e ka qenë ngarkes për këto ne, se e ka ndalu ma me deresat së në fitimin prej haramit. Edhe e ka shumë fështirë, edhe Allah të alat së provën. Në momentin që këthejsh, do këtë mirë, lulla, po kur fillon me të ngushtu, që atër është problemi. Atëherë Zoti inshallah na forcon ty, mu edhe të gjithë. Gjithë ata që po. Se shpesh një besimtar hoç si që din ti do të më kon shumë më i gëzuar, më i lumtur kur është i sprovuar prej Allahut. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sahab kur nuk kanë kon sprovuar ti edin hoç kanë dashte kanë bërë edhe kilometra me bish mos sprovuar. Para se me shkumë të lëkë port marketingu, dhe ishta shkurtimisht me vetë edhe ferën se janë të interesun shumë prej publikut edhe pyetjen Facebook në kanal, për shembull, po i qetë këtë dhe statuse atje në Instagram, se vishë Instagram ko për momentin, për qëtë dhe më thonë që burin nuk bën me vetë gruën për me morë gruën e dytë. Oshte shej halbanit. Po, a? Po. Pse për qëtë ti atu, realisht, a për qëtë me bo gruën tonë gjeluze, po, apo i kipë gamë me morë apet dytë? Edhe ajo është një ndër arsyet, po jo, është... A i martum, a i martum. Po i martum. Edhe po jo me një farsi lloj krize dashurisë. E që atane po folke për dytën, kollaj. Po, dhe, edhe po, edhe është arsyeja tjetër ku është me shtu për kushtimin të gratë ndaj burrave, se prej neglizhencës ndaj burrit, burri mundet më shku menimi për me menu për zgjidhjen tjetër. Vetë kjo është. Dëmohom se na i kena kushtet na shqiptar me marr gruën e dytë. A menon që na i kena vërtan? Valla, unë qysh menoj. Jo, këy mas. Na sot telefona që kanë dola. Nga unë qysh menoj se kom pa adem plot vllazni, alhamdulillah, shoqëri kanë sende të mirë. Po ata i kanë kushtet, po nuk guxojnë. Po jo, në menuar që as ne thonë se do të për shembull këta që po rrin me telefon apo din, tash ka dol telefonin ndurush. Ai njomës së mbi kushtat vëmendje njëri se telefonin ndurë, lemi mor dy. Po edhe du të më konë, si që konë... Unë s'po këtë zemë e fulla, për shetë shetë të nejtë. Se këti është të i vringlat kërë, kjo për folë, për këshirë me ndru kërë, a unë e jelë, mu së të vringlat. Jezë edhe kënë është e ndrejsh, kjerë një shoma. Shoma. Kishë mi shku me blog port marketing dhe shmi këtu një pjesën e dytë. Shoma. Marketing, themi pas pak. Jemi këtu prej bllokut të portë të marketingut bashkë me Ferën edhe Hoxhën tënd të nderuar Irfan Saliu. Faleminderit shumë që keni ardhur, Zoti ju ruaj. Amin. Zoti ju ruaj edhe juve për ftesën. Faleminderit shumë. Po që po rikthehemi përsëri tek tema ku e lam. Nëse për shembull realisht unë jam rikthy në fenë islame, domethënë jam kthy në praktikimin e fesë islame, e pemon me shembull Ferës është kthy. A kanë drejtën me kop ligjin duhet më thon Ferës çka i të bëj? Me dal me rreja, me vroa, me myta.
Në feton ekziston një institucion shumë i rëndësishëm, ajo është Amr bil Maruf wa Nehy anil Munkar, urdhërimi në punë të mirë dhe ndalimi prej punës së keqe. Ceka ma herët një hadith pejgamberit alayhisalatu wassalam që kush është një të keqe e nal me dorë, nëse smundet me gojë, nëse smundet me zemër, e urren me zemër, kjo është imani më i dobët. Me dorë është kur ka shtet ku zbatohen normat fetare. Nëse mungon një shtet i tillë, nuk guxon njëri me marr ligjin në dorë të vetë, për arsye se mund me sjell anarki të madhe. Për shembull, unë edhe ti mund me pas një problem për parking, për femen, për biznis, për ortakni, për një interes të kësaj bote. Dhe ti paramenoje, për shembull,